Shumë vjeçare në letari, diku te 140 vjeç. 140 vjet. Po. Ka filluar stërgjyshi fillimisht, stërgjyshi Abedini, Abedin Shehu me pak koshere, më pas gjyshi Halimi, gjatë kohës së komunizmit kishim rreth 40 koshere. Dhe ka qenë, si të themi, ekonomia kryesore e familjes, sepse me lekët që mblidheshim nga mjalti, është shkolluar babi, halla, xhaxhai dhe gjithë familja jonë. Do të thënë, kjo ka qenë tregtia juaj që atëherë? Po, përveç punës që bëni në shtet, ka qenë ekonomi ndihmëse, mund të themi. Po tani sa koshere keni? Se po flisje kemi fillu me kaq. Po, afërsisht 100 koshere. 100 koshere. Po, do doja të të pyesja për mjaltin e Mares. Është shumë i dëgjuar dhe shumë i veçantë. Çfarë e ndryshon nga mjalti? Në fakt, mjali i Mares nuk prodhohet në Zhabokik, prodhohet në zonë tjetër. Ne i mbajmë në Zhitom bletët. Zhitomi është afër me Beratin. Pra, po Diku 20 bletët kilometra. tuaja. Po, të tonat, po i zhvendosim. Kjo quhet nomadizëm, lëvizja e bletëve në vend tjetër. Dhe qëndrojnë 2 muaj në mare, nga 20 tetori deri në fund dhjetorit. Dhe jo gjithmonë marrim mjalt, sepse duke qenë një mjalt vjeshtë dhe dimri, është i vështirë mbledhja e tij. Kjo ndoshta e bën të veçantë? Po, të veçantë. Se është dhe më i vështirë. Fillimisht mjalti i Mares ka qenë shumë pak i kërkuar fillimisht, nuk me zi e shisnim, sepse nuk e dinim vlerat, por prej pak vitesh, prej 5 vitesh, ne nuk arrijmë të plotësojmë nevojat. Kemi mbi 1000 kile në vit kërkesa mjalt mare, por ne realisht prodhojmë deri në 300 kilogram, 400 kilogram maksimumi. Pra shitja është më e madhe se Më e prodhimi. madhe, nga gati mbi 1000 kile prodhim që ka kërkesa. Ky është një lajm i mirë, po Po. do të thotë që edhe ju duhet të forcoheni që të rrisni pak forcën punëtore. Patjetër. Për sa i përket çmimit, Shqipëria ka një çmim të mirë të fakt të mjaltit të mare, sepse shkon te 20 euro, 25 euro kilogrami, ndërsa Italia, vendi ynë fqinj, ka një çmim rreth 70 euro kilogrami, deri në 100 euro kilogrami, sepse bëhet fjalë për mjaltin, ndoshta mjalti më kurues në botë. Është mjalti më i mirë për momentin. Jo të gjithë e dinë realisht, por që mjalti i Mares, sipas studimeve, është mjalti më i mirë në botë. Është bërë një eksperiment në Spanjë dhe del që është ilaçi më i mirë bimor kundër kancerit të zorrës trash. Është studim që është bërë në Spanjë dhe Kroaci. Dhe del si mjalti më i mirë në gjithë botën. Se po më flisje pak për Italinë edhe për çmimet e Italisë për mjaltin e Mares, po doja të dija, shkon mjalti i Shqipërisë jashtë vendit? Po shkoj, unë çdo vit dërgoj në Itali, por jo për italian, normalisht për shqiptarë që jetojnë në Itali, bëjnë porosi në muajin gusht, më marrin telefon ose më dërgojnë mesazhe që bëjnë porosi për mjaltin e Mares. Dhe sa vjen dhe shtohet më shumë kërkesa, sepse kush e njeh mjaltin e Mares nuk i ndahet, domethënë. Janë disa mjalte që janë shumë kryesor, që janë shumë kurues, është mjalti i Mares dhe mjalti i Lisit, i Sherebelit, e tjerë, e tjerë. Por mjalti i Mares dhe mjalti i Lisit janë më kryesorët në botë, mjalt që janë më të shiturit dhe më të kërkuarit. Unë do doja të flisja pak në fakt dhe për qumështin e bletës. Shumë interesante më duket, nuk e di fare procesin dhe asgjë rreth këtij qumështi. Mund të më flasësh dhe të më tregosh më shumë? Atëherë qumështi i bletës nxirret në muajt nga 20 prilli deri në 20 qershor. Gati 2 muaj është prodhimi i tij. Edhe për qumështin e bletës kemi shumë kërkesa, kemi shumë, çdo vit e më shumë shtojmë prodhimin, shtojmë edhe kërkesat. Me qumështin e bletës jemi gati në limit, mund të themi jemi afër kërkesave, nuk e se kemi më shumë nga sa kërkohet. Ndërsa për mjaltin që thash, mjaltin jemi me minus, kuptimin që shumë pak përballojmë krahasim me Qumështin e kërkesat. bletës e keni filluar që prej hapjes së fermës? Apo është Jo, dashur pak qumështi kohë? është vonë, ka filluar, ka filluar rreth kemi 5 apo 7 vjet që kemi qumësht blete. Sepse nuk ishit në dijeni apo sepse nuk mund ta prodhonit? Po, edhe Pse nuk ndodhi? kishim me aparaturat e duhura, nuk kishim edhe informacionet e duhura për nxjerrjen. Po në raport me çmimin? Sa është, si ndryshon qumështi i bletës me mjaltin e Mares për shembull? Qumështi është sasia, domethënë, sepse qumështi i bletës është me mililitër. Ndërsa mjalti shitet me kilogram normalisht. Po, si përdoret Alkes qumështi i bletës? Atëherë ne kur japim qumështin e bletës, japim edhe mënyrën e përdorimit të qumështit dhe ndahet në bazë të moshës dhe të kilogrameve që ka personi. Por ne përgjithësi ndahet për qumësht për fëmijë dhe qumësht për të rritur, pra dozën për fëmijë dhe për të rritur. Për fëmijë varion është një shiring, 10 mililitër, që përdoret 0,5 çdo ditë, ndërsa për të rritur e 3 shiringa, që përdoret një në ditë, 1 mililitër në ditë. Zakonisht përdoret në këtë mënyrë, mbaron shiringa e parë, pastaj e dyta, pastaj në fund fare e treta. Dhe bëhet pak pushim midis tyre për të lënë pak trupin për të rigjeneruar për të dhënë efektin e tij. Si merret qumështi i bletës? Qumështi i bletës merret çdo mëngjes, një gjysmë ore para para buke. Dhe personi duhet të jetë ta marrë përgjithsisht në një kohë që është koha e freskët, zakonisht preferohet muaji maj, qershor, dhe pastaj në në vjeshtë, shtator, tetor derisa vjen viti pasardhës. Këshillohet të përdoret një vit e gjysmë nga nga prodhimi, domethënë, në rast se për, prodhohet sot, Mhm. Duhet të rrish një vit e gjysmë deri kaq, pastaj më vonë pastaj efekti i tij fillon dhe bie, nuk është më si më parë. Alkes ne folëm pak para dhe bashkë, po edhe kam dëgjuar shumë për mjaltin, mjaltin lofatës. Po. Di që prodhohet vetëm në Zhapokik. Po. Në fakt në, në vendet ku ka ku ka lofat. Por këtu duke qenë se është një vend që ka shumë lofata, mund të jenë me mijëra, mbi 5000 rrënjë lofata që janë në gjithë fshatin dhe po të vish në në prill këtu, i gjithë fshati është vetëm rozë, i gjithë. Nuk pra është ngjyrë rozë, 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 i gjithë gjithë fshati. Zakonisht ne mjaltë lofate kemi marrë kemi marrë shumë rrallë, në fakt. Kemi marrë çdo 5 vjet, çdo 6 vjet, ë sepse siç thashë pak më parë, duhet të kesh bletë të forta që në prill zakonisht nuk është se janë bletë janë të rralla që janë të forta. Po kur thua bletë të forta, çfarë nënkupton? Në sasi, numër? Numri i bletëve në koshere. Duhet të jetë bleta të jetë në kat, dy katëshe, të ketë arritur maksimumin e mundshëm. Dhe normalisht duke qenë se nuk është bleta e fortë dhe kushtet nuk është gjithmonë, nuk është gjithmonë të jetë diell, nuk marrim gjithmonë mjaltë lofate. Është një mjaltë shumë kurativ, një mjaltë me ngjyrë të errët, do ta demonstroj pak më vonë sepse kam marrë edhe një vazo në makinë. Është një mjaltë shumë shumë kurues. Ne nga përvoja që kemi neve është i mirë për fytin, për grykët. Fëmijët kemi shumë shumë klientë që marrin për fëmijët, vetëm për për fëmijët për grykët gjatë dimrit. Në rast të, të fytit të acaruar, mjafton të marrësh një lugë me, me mjaltë lofate dhe duket sikur ke ke pirë ilaçin më, më të fortë, ilaçin më të mirë. Aq efektive është për për grykët për fytin. Më the pak më parë që unë kam qenë një djalë i ri e akoma, po, po më i ri se tani, me shumë ëndrra dhe kisha dhe mundësinë të largohesha nga Shqipëria, po s'e bëra. Mund të më thuash pse? Po, në fakt, e dua shumë vendin tim, e dua shumë Shqipërinë. Unë kam shumë vite që jam kthyer në fshat, sepse siç e dini, unë jetoj në Berat në fakt. Aty kam edhe punën që punoj. Por prej disa vitesh jam kthyer këtu dhe kam i kam shtuar më tepër bletarinë. Kam filluar të prodhoj uthull mollë e egër dhe kemi akoma më shumë ëndrra për të bërë, inshallah t'i realizojmë. Pra përveç mjaltit, uthulla është një tjetër prodhim i këtij vendi. Po, uthull, uthull me mollë të egra. Vetëm me mollë të egra. Mollë të egra. Molla e egër është një mollë e cila rritet në mënyrë të natyrshme në në pyll, mm -hmm. që nuk normalisht nuk ka asnjë lloj kimikati, nuk ka asnjë lloj përdorimi të të ilaçeve. Dhe nxjerr një nga uthulla më të mira në botë, domethënë. Uthulla e mollës së egër është uthulla më e mirë, nuk ka mbi uthullën e mollës së egër. Kemi filluar fillimisht kemi pasur pak problem tregtimin, sepse duke qenë që na njohin si familje mjalti mm -hmm. dhe nuk është se nuk është se jemi njohur për uthullën edhe fillimisht kemi pasur Por tani me kalimin e kohës kemi filluar të shtohen klientët dhe shpresojmë të bëjmë diçka më serioze, diçka një një mini punishte në të ardhmen. Për çfarë shërben më shumë uthulla? Uthulla përdoret për për shumë gjëra, por mund të themi për diabetin është. Mm -hmm. Ul gliceminë në gjak mm -hmm. dhe kolesterolin, do që është më kryesore. Pastaj edhe për e përdorin edhe për dieta për dobësim, gjithmonë duke ë duke mbajtur pak në në rregull të pjesën e ushqyerjes, sepse në rast se do do hash ushqim pa fund, nuk as uthulla nuk ka çfarë të bën as asnjë lloj ushqimi tjetër. Më the, uh, folëm edhe për fillimin, po unë nuk të prezantova ty si mësues italishtje, edhe po. pse kjo është puna që ti bën. E do doja të dija përveç punës që bën edhe edhe bletrritjes, po çfarë sfidash ke kaluar ti për këtë biznes? Ne në fakt më tepër kemi pasur pjesën e rrugës pa asfalt. Siç e patë ju gjatë rrugës, rruga ka qenë e tmerrshme. Kemi 20 vjet që bëjmë gati 50 herë në vit nga Berati në, në fshat dhe ka qenë në, e bëjmë për 2 orë. 2 orë ardhje, 2 orë prapë që kthehemi prapë në në shtëpi. Kjo ka qenë sfida më e madhe, thënë. Por tani duke filluar me, me asfaltimin e rrugës, po bëhet diçka më e thjeshtë dhe mendojmë që vitin që vjen 26-ën të jetë gjithçka në rregull.